Avokat! Është, faktikisht është tërësisht e papranueshme në një vend si Britania të mbrim në një situatë ku qeveria ruandeze palajmëron qeverinë britanike dhe ju thotë se në qoftë se ju nuk respektoni konventa ndërkombëtare, ne tërhiqemi nga marrëveshja. Ka arritur deri në këtë moment, ka arritur deri në këtë pikë, ka arritur, që Ruanda ti jap leksione demokracie britanisë madhe. Absolutisht, domethënë është një gjë, është për të ardhur keq, është një gjë që është e turpshme, është një gjë e rëndë që Partia Konservatore ka mbërritur në këtë situatë, ku të gjitha shpresat varen tek një projekt ligj, më mirë të themi se nuk është as ligj, për të çuar 100 veta, 200 veta Ruanda. Britania ka mbi 60 milion banor dhe shpresat e britanikëve nuk janë në 200 veta që të dërgohen në Ruanda. Është absolutisht vetëm një që do të them në këtë, një gjë e mirë po del nga kjo, nga gjithë kjo saga, nga gjithë kjo luftë që po zhvillohet, është që në Partinë Konservatore gjithkush po e ka mundësinë të bëhet kryeministër. Në fakt po ka mbaruar ajo cikli dëshirës për të bërë kryeministër. Besoj se aty do të dilin ankan se kush do ta marrë atë vend punë kaq toksik këtë parë. Ajo që do thosha është që ne duhet të jemi serioz, që Britania është fanar i demokracisë dhe i lirisë së zbatimit të ligjit nëpër botë. Ne nuk duhet të përçojmë këtë mesazh botës që ne nuk respektojmë të drejtat ndërkombëtare dhe konventet të cilat neve i kishim nënshkruar dhe i kemi nënshkruar dhe jemi edhe për momentin anëtar. Por ne duhet të jemi dhe të shpërdajmë nëpër botë mesazhin e respektimit të ligjit, respektimit të drejtave të njerëzit, respektimit të vendimeve të gjykatave, respektimit të ndarjes së pushteteve dhe padyshim qeveria britanike duhet të bëjë absolutisht një hap të rësisht brapa dhe të respektojë totalisht vendimin e gjykatës supreme. Nuk mundet kur qeveria britanike, gjykata supreme, Lord Reed, presidenti i gjykatës supreme, thotë që qeveria, policia britanike ka qenë e detyruar të mbrojë qytetarë nga Ruanda për arsye sepse në Britani ata janë ndjekur dhe përsekutuar nga elementë të sigurimit të brendshëm të Ruandës. Dhe ne të dërgojmë, të dërgojmë në Ruanda dhe të kërkojmë atyre që të zbatojnë rregullat ndërkombëtare është absolutisht një farsë totale. Dhe padyshim drejtësia britanike i ka vizatuar të gjitha era politike për 100 vite dhe jam e sigurt që do t'i mbijetoj dhe do të ta absolutisht e papritshme.